Disa muaj më parë, televizioni Kopliku në emisionin Jetë Tjetër ka publikuar jetën teje të vështirë të një gruaje në lagjën Dhazan të qytetit të Koplikut, e cila pas ndarjes nga jeta të bashortit në kushte teje të vështira ekonomike dhe thuajse pastre jeton me fëmijët e saj. Ka të ngjarë që ky realiteti i përcjell nga emisioni Jetë Tjetër të ketë trokitur realisht në mendje dhe zemrat e atyre njerëzve zemër mirë. Kështu fal kujdesit të drejtpërdrejtë të sekretarit të parë të ambasadës shqiptare në Prishtinë, bashkëqytetari Koplikas Bruno Regja, duket se drama e jetës në mjerimet të kësaj familje po përendon. Dhe ja, nga Kosova kanë ardhur shoqata Phoenix me kryetar legjendën e gjallë të luftës heroike në Kosovë, nga dinastia Jashari, pikërisht Milazim Jashari. Kështu që e pom që e tërqyshme, ne disa shokë dëshamirë që jemi sot në këtë grupin që punem që 10 vite, kena bot 218 shtëpi nga këj popull i shumë solidar dhe nga ky popull i bën 218 familje, i gëzojmë 218 familje. Sot jemi në Koplik, me të vërtetë kemi një kënaqësi të madhe që këtë familje e ratojmë si mas miri, duke i falendëruar motrat e tona dhe gratë tona që janë në Suedi, ato e kanë shoqata bamirëse, të gjitha shqiptare që janë atë grup, janë ofër 40,000 antare, në krye me Fatime Nulin e Suedi. Unë i përshëndes shumë, kjo është shtëpia e 6 nga kjo shoqate grave, që i njëmarë këto kategori që janë shumë keq, dhe me të vërtetë shumë kanë bërë një punë shumë të madhe, kur këtë Koplik shihet se pas ka nevojë ndoshta edhe më tepër me punu. Po kjo familje kishte gjendje shumë të vështirë. Unë i përshëndes të gjithë ata që ndihmojnë. Kështu siç e shikoni tashmë shtëpia për këtë familje, e cila sot ka lot gëzimin në sytë e saj, ka hellur shtat dhe shumë shpejt do të bëj inaugurimin e shtëpisë. Ndaj edhe siç na thot njeriu i cili e përcolli këtë realitet tek Phoenix, zoti Bruno Regja, familjen Shpellzaj po e gëzojnë së shpejti me shtëpinë e re. Ashtu siç e shikoni, këtu po kryen edhe punimet e një shtëpie e cila do t'i përkas familjes së Nexhmie Shpellzaj, një ndër familjet ndoshta më të varfra të komunitetit tonë në Malci të Madhe, dhe mendoj që ka qenë një gjetje e goditur edhe për shkak të rrethanave sociale dhe ekonomike që gjendet kjo familje. Shoqata Phoenix, të cilën unë dua gjej rastin dhe dua ta falenderoj sinqerisht e përzemërsisht, jo vetëm në emrin tonë, vetëm të komunitet Malcisë Madhe, por në emër të shtetit shqiptar për kontributin e tyre të jashtëzakonshëm që kanë dhënë për ndërtimin e kësaj shtëpie. Specifika kësaj shoqate dhe simbolika e ndërtimit të kësaj shtëpie mendoj se është më e madhe jo vetëm në aspektin material dhe fizik të ndërtimit të një shtëpie. Në fund të kësaj kronike duam të citojmë faktin se edhe pronari i Beton Plus në Malci të Madhe, Cin Leci, menjëherë sapo i bëm të ditur këtë realitet, shprehu gatishmërinë për të kontribuar me betonin për të hellur soletën e kësaj shtëpie. Gjithsesi, më gjerësisht rreth këtij akti sa human kaq edhe njerëzor, por edhe forcës bashkëpunuese të televizionit Kopliku dhe emisionit Jetë Tjetër për të kthyer në normalitet familje të tilla, do të mësoni në një nga emisionet e rallës në Jetë Tjetër.